vetëm 10 grupe muzikore performuan për 3 net me radhë në Leskovik dhe Ersek në festivalin kombëtar tipologjik të sazeve. Grupe pjesëmarrëse nga vendlindja dhe qytetet të tjera të vendit përcollën muzikën autentike popullore përmes instrumenteve tradicionale në një aktivitet që ka për qëllim ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë muzikore të Shqipërisë. I kthyer tashmë në një traditë rëndësishme, Festivali Kombëtar Tipologjik i Sazeve, sipas organizatorëve, ju ka dhënë hapësirë edhe të rinjve që këtë vit kanë qenë të shumtë si instrumentist. Këtë vit është përdorur në vizuarje numri i madh i të rinjve që marrin pjesë i instrumentist, pra pjesë e formacionit të sazeve që interpretuan në këtë festival që shënonte edicionin e 13. Ajo që është interesante për të përmendur është që ne arritëm që edhe këtë edicion ta çojmë në Leskovik, ku është djepi i formimit të kësaj tipologjie të rëndësishme dhe të jashtëzakonshme të muzikës shqiptare dhe njëkohësisht të një tipologjie e jashtëzakonshme e folklorit. Nata finale ndau tek mjeshtrat e muzikës popullore çmime vlerësuar nga një juri profesioniste. Një nga çmimet e rëndësishme të festivalit u dorëzua nga prefekti i qarkut të Korçës, Nertil Jole, me çmimin Novruz Nure, kabaja më e mirë, u vlerësua grupi i sazeve Korç. Dua të përgëzoj Niko Gotherin, drejtorin e qendrës kombëtare të veprimtarive tradicionale, që e ka mbajtur gjallë këtë aktivitet, që është një burim i frymëzimit të krijimtarisë shpirtërore, që përshfaq vlerat më të bukura tradicionale të Trevës tonë. Dua t'i përgëzoj të gjithë organizatorët, patjetër edhe bashkinë e qytetit, edhe t'ju uroj të gjithëve një aktivitet të suksesshëm. Sazet dhe vallet popullore, trashëgimia jon jo materiale shpirtërore folklorike, mbetet një pasuri kombëtare që ruhet e zhvillohet në trojet shqiptare.